Mirë, pak e vështirë të t'ia kalosh njeriu të aplikuar në votë, tani bëj ç'të duash ti. Jo, ja kalosh jo, por mund të identifikosh duke bërë diçka tënde rastisare, që ajo po identifikohet shumë fuqishëm, ajo pa donte vetëm një mundësi për të shfaqur atë që ishte. Dhe e ka mundësinë një vajzë në Shqipëri ta heqë këtë nofk, pra këtë. Nëse mund ta vazhdojmë këtë argument, më vjen mirë që për shembull Eriona tha un kaloj në rrugë dhe thon Eriona e Shqipëria live, mua më thon jetona Ankandit, se nuk i thon Artkand, po i thon Ankand apo e kulturës. Kështu që ja, kjo është një shembull shumë i mirë që nëpërmjet punës ti njihesh në publik apo jo. Do jetë Sara Edensi. Pastaj një mbiemër burri. Do jetë Sara Edensi. Po shikoni ekipin do të harrojmë gjithmonë, nëse Sara do marrë pjesë në një event tjetër do harrohet Edensi, do shtohet një epitet tjetër. Po. Jo, tani, me punën nuk besoj që prish punë, po kur vjen puna tek partneri. Pare çfarë punë bën? Po, pare çfarë. Po një biznes të suksesshëm të kesh, shumë mirë është ta dashojnë me atë. Është bukur. Këto vajza që duan ndryshojnë jetë dhe i persekuton puna për gjithmonë. E kisha tek fakti që është jetë private gjithsesi dhe në një moment caktuar ky personazh mund mos jetë më me këtë personazhin tjetër. Po i referohem dhe nuk dua t'jap emra, duhet ta respektoj këtë Luiz Ailit që shoh portale që etiketojnë atë si ish dhëndri një politikane. Është e përshme. Ajo ishe dashura apo e fejuara e Luizit, ka kryuar familjen e vetë, politikanja në fjalë ka jetën e vetë, pse duhet atashohet Luizit tashmë sërish paska që ka qvitesh? A ishë Luiz Ailey, aktualisht banori Big Brother VIP.